Surja El Muzemil Medinase 20 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirë shmit Mëshirë plotit O ti imbuluar O Muhammed Qohu të falesh gjithë natën Përveç një pjeset të saj që është gjysma ose diçka më pak a diçka më shumë se ajo dhe lexoje Kur'anin nga dalë dhe qartë sepse ne do të të dërgojmë vërtet një fjalë me peshë të rënd. Natyrisht, adhurimi natën vepron më fuqishëm dhe fjala është më shprehëse, nga që ti ditën je vërtet shumë i zënë. Prandaj, përmende emrin e Zotit të dhe përkushtoju krejtësisht ati. Ai është Zotit lindjes dhe i perëndimit. Ska Zot tjetër të vërtet përveçti. Drejtoju ati si regullues i punëve të tua. Duroj lomotitjet e atyre dhe largohu nga ata në mënyrë të hishme lërmi mua ata që të quen gë një shtar e që jetoj në luks dhe jepu pu pa fat atyre, se pa dyshim ne kemi përgatitur për ata pranga, zjarë flakërues, ushqime që ngeci në fyt dhe dënime të dhemshme. Në ditën kur toka dhe malet dridhen e bëhen si pirgjerëre të lëvizëshme, Ne, Me të vërtet ju kemi siel një të dërguar dëshmitar mbi ju, ashtu si që ja quam një të dërguar faraonit, por faraoni nuk e dëgjoj të dërguarin, andaj i quam dënim të rëndë. Qysh do të mbroheni ju, nëse mbeten i jo besimtar ditën në të cilën fëmijët do të finjen, atë ditë qili do të qahet, të premtimi i Zotit do të përmbushet. Në të vërtet, kjo është këshil. Prandaj, kush dëshiron, le të zgjedh rrugën e drejt që e qon të Zoti i ti. Natyrisht, Zoti ytë, e di se ti o Muhammed, falesh më pak se dy të tretat e natës, ndo njëherë gjysmën, ose një të tretën e saj, Si edhe disa prej atyre që janë me ty Allahu e përcakton gjatësin e ditës dhe të natës Dhe e di se ju nuk mund të logarisnja të saktësisht. Pra ndaj, kthehet e kju me mëshirë. Kështu që ledzoni kuran, aqë sa mundeni A e di se disa prej jush do të jenë të sëmur Disa do të ullëtoj në përbot duke kërkuar mirësit e ti për jetes, dhe disat të tjerë do të jenë duke luftuar në rrugën e ti. Prandaj, ndaj, lezoni sa keni mundësi nga kurani, faleni namazin, jepeni zeqatin, dhe jepini Allahut një huatë mirë që aji t'ju a kthej shumë fishë. Që do mirësie që bëni për shpirtin tuaj, me siguri që do të gjeni tek Allahu, ajo do të jetë mëj mirë dhe mëj shpërblyer. Kërkoni faljen e Allahut, sepse Allahu është vërtet falës i madhë dhe më shirë plot.